Profesor Sega, kam pasur kënaqësi që këtë sezon ta hap me Juve dhe po mbyll me Juve. Maja e shpatës e jona është Butrinti. Kur e bëm emisionin e parë, më treguat një flet paloshi që ishte mbushur me gabime gjusore në gjermanisht. Cila është situata në Butrint? Tashi, përveç asaj kanë hequr dhe librin tim. Nga edhe kanë lënë vetëm atë dhe kanë vetëm ato flet paloshit që ka së cilë nga 20 gabime ortografike, që prej vitesh. Dhe është një vënd ku drejtori ka ardhë nga Tirana, për të kuptuar se me kë kemi të bëjmë, me qërë ministrije. Drejtori shkon nga Tirana. Imaginoj një rikti, shkon nga Tirana për të punuar Butrint. Edhe kam thënë dhe ministrës... Edhe Auroni nga Tirana e kemi pasë. Ba i është njëri u shkonte dhe a je bëri Butrintin. Ky ka shku për të shqit Butrintin, që është e vërteta. E du t'ja them se ku jemi për këtë, për të... Dhe, në shkon e vjen me makine kodion, edhe merë një rog një 400.000 lek, edhe shkon për sakrifis të Butrint. E kupton t'i ku jemi. Dhe ati kemi dy arkeologe që janë pa punë. Rinë Butrint, paguen dhe s'bën asin gjitha. Kemi depozit, kur ishte Auroni vendosi që një pjesë e tardhëra depozitoheshë në arkën e Butrintit për të reinvestuar, dhe ato investojnë vetëm për prejër këshu këto barishtet. Në Butrin, dhe këta tani po pregatisin në heshtin më të plot, sekret më të plot, si ta japin PPP, Butrintin, që ka vetëm nga biletat 1 milion euro në vit, që mund të mbaj gjithë kulturën dhe të mbaj dhe theatrin, vetëm me të ardhë dhe bët, edhe po mos përmëndin pasen qovë se fusim me të njëtin efikasitet dhe Apollonin, që ka prap të ardhura, dhe këshu me ratë. Edhe po t'ju them prap këfyret e kësaj ministrije, se ku janë këta, kam pregatisë, tani kanë marrë vesh që BE-ja do t'investoj një shumë të madhe parash në Bylis, ku unë për thënë Butrint, asë mua asë më kanë pydur, kanë investuar në Butrint, shumat më dha parash, po do flasë e Auroni, që është edhe përfaqësuesi jonë në UNESCO, asë se kanë pytur për këtë çështje. Bylisin me sa mbaj mend ishte dashuria juaj e madhe. Po, në Bylis e kanë përgatitur, e kanë gati torë, termat e referencës, dhe nuk figuron asë se unë kam punuar që nga 78-a, po punon dhe vajza ime, si familje Ceka kemi, atje një 50 vjetë që punojmë, në Butrint kemi 100 vjetë që punojmë si familje, në Apolloni kemi 100 vjetë që punojmë si familje, dhe nuk figuron, jo që nuk figuron në aktet që bëjnë, por dhe nuk asë më kam pyetur asë mua, asë Auroni. Dhe unë mund t'ja them që në Torin, termat e referencës, janë dhe emrat, janë vetëm që s'kanë vënë emrat e arkeologëve. Dhe janë dy arkeologë, mund t'ja them zonjës, se kush janë emrat e tyre, është një kompani, dhe mund t'ja them kompaninë se kush është, dhe kanë gjitha gjërat gati. Kjo është situata. Po them Butrintin, e pregatiti Auroni, dhe në konë që ishte Auroni bëhë shdo në të verë, shdo javë, kishe një shfaqe. Ne nuk do t'jo ofrojmë turistëve vetëm kalimin në për rënojët arkeologike, por t'ja për musikit një pjesë të kulturës ta qojmë atje. Opera, koncertet, cilat gjatë verës nuk i kemi, me ato parate Butrintit të artistë që një pjesë të kohës e kalojnë, zdinë ku ta kalojnë, i paguajmë dhe i qojmë Butrintit, qojmë në Apolloni ku kemi prapë një mikrotheatër, Bylis i ka një teatr tjetër që prapë mund të avem dispozicion, dhe në vënd që të bënë projektet tila, edhe për restaurim për përmën brajën, në Bylis kanë vite që nuk vinë, vite, institutin mënë me Ministria Kulturës nuk shkelë. Ka vënë një dosit, do ka hitë një profesor që ishte drejtori parkut, ka vënë një me shkollë të mesme, e kupton, edhe pregatisin të që shesin, të shesin dhe Butrintin edhe këta. Kjo është gjëndja e tyre. Unë po e them të fundit i të ambyll, isha në Borsh. Për të thënë turizmin, në Borsh, në mërë që është një plazh akome i papushtuar. Ku vinë turist, gjysme turistëve që kanë qenë, se duhet, kur flasin për turistët, kuptojnë vetëm turistët e huaj. Por Shqipëria ka një kapacitet, po ka që ne eksportojmë turistë, që mund të rinin Shqipëri, i qojmë Turqi, i qojmë Kudion, dhe nuk i ofrojmë të kënaqësi në vëndën e tyre. Kështu në Borsh, Aurontare pati idenë që të hapim një rrugë, ta qojmë në Fterë dhe pastaj ta qojmë tutje në thelësi dhe kur kalon unë shkova për qova dhe një mikun ton italian atje, një ditë pas shiut, e shfrizojnë këtë rast,
shkon fter në fter, shkon sikur shkon në Alpe. Me gjithë kuptimin e fjalës, me një peizazh jashtëzakonisht. Po të futesh në thellësi të labirintit, pastaj ke një gjë tjetër. Dhe atje është edhe një perl tjetër, që këta se kanë program kund, kur kund, është Porto Palermo. Ka një kala që ti shkon paguan kodi unë 2000 lekë. Dhe se do flasim profesor edhe për këtë për dhënien private, jo private, shteti edhe nuk ka buxhet. Ta ore pse do t'i japim private? Po ka qenë, sa i ka buxhetin Ministria e Kulturës? Po s'ka nevojë, kanë 1 milion, ja po them, 1 milion euro te Butrintit bën 7 muze. Dakor. Ta duan ta shesin Butrintin dhe ja ku e kanë.